بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما أمرنا الله تباشا ذكيم الله جل جلاله شوفشين بيبون نبرفيد به محمد عليه الصلاة والسلام مي فاميلة نتي بشوك تتي ذا جيث أتاشن ديكي روغنتي دي نديزن إيشو كيميت تندروار وليزر ذي وموترا وبرشندس مي برشندتين إسلامي برشندتين بانور بيت جنتيت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يمي سرشت سباشكو نتسيكلين كاتر تيميسيون لبي شبيجيم رث مبرويس سمسلمانيت تو تشندرويم نكتو تشاست سباشكو ملوتي تتسيلات مسلماني إبن كرهن نباين dhe kur del prej saj. Nuk ka dyshim që çdo njeri prej nesh ka nevoja biologjike. Pra ka nevoja biologjike dhe profeti sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar çdo të vogël dhe çdo të madhe. Ato të cilat janë nga më e thjeshta deri tek gjërat të cilat dhan janë të mëdha, të komplikuara ndoshta për disa njerëz. Por profeti sallallahu alaihi wasallam nuk na ka lënë diçka për cilën njerëzit kanë nevojë e të mos na e ketë shpjeguar atë. Pra ai vdiq, sikur e tham edhe në misionin e kaluar, në momentin kur feja u plotësua. Ndaj profeti sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar se çfarë të themi kur ne të hyjmë në banjë. Fillimisht profeti sallallahu alaihi wasallam në banjë do të themi se hynte me këmbën e majtë. Nëse profeti alaihi salatu wasallam në shtëpi hynte me këmbën e djathtë, në xhami hynte me këmbën e djathtë. Në banjë ai hynte me këmbën e majtë, pra për dorët të kundërta. Përdorte këmbën e majt, sepse e thon dietarët, profeti sallallahu alaihi wasallam hynte në xhami në shtëpi me këmbën e djathtë, sepse këmba e djathtë ka vlera më të mëdha se sa këmba e majtë. Dhe hynte me këmbën e majtë në banjo, sepse gjithmonë e majta ka është më e ulët në vlera se sa e djathta, nëse e djathta është më e begat, është më me vlera. Ndaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam para pëlqente për çdo gjë të djathtën. Kur krente flokët, kur vishte rrobat, kur mbathte këpucët, madje edhe flokët profetit sallallahu alaihi wasallam i krehte nga e djathta. Ndërsa kur dilte nga xhamia, kur hynte në banjo, kur pastrohej profeti sallallahu alaihi wasallam nga jashtëtit, përdorte të majtën. Dhe të djathtën profeti sallallahu alaihi wasallam nuk e përdorte për tilla gjëra, sepse e djathta ka një shenjë të rinë të madhe. Ka një nder, pra është më e nderuar, është më ka vlera më të mëdha se sa e majta. Ndaj profeti alayhi salatu wasalam kur hynte në banjë, hynte me këmbën e majtë. Dhe para se të hynte në banjë, profeti sallallahu alayhi wasallam thoshte bismillah. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal-khaba'ith. Bismillah, me emrin Allahut. Pra ne tham në emisionin e kaluar se muslimani përmend Allahun xhelle xhelaluhu në çdo gjendje, në çdo rast, në çdo moment, në çdo kohë. Bismillah, kur njeriu muslimani përmend Allahun xhelle shanuhu, Allah emrin më të madh, të cilin posedon Allahu xhelle shanuhu, i cili përmban të gjitha kuptimet e emrave dhe cilësive të Allahu xhelle shanuhu. Dhe Allah do thot i adhuruar i cili adhurohet nga banorët e qiejve dhe banorët e tokës, ai i cili meriton çdo adhurim. Kur njeriu e përmend Allahun xhelle xhelaluhu, ai shpreson prej tij bekimin, shpreson prej tij bereqetin, shpreson prej tij mirësinë, por njëkohësisht është edhe se muslimani kërkon strehim, kërkon mbrojtje, kërkon mbështetje nga Allahu xhelle shan. Pra bismillah. Me emrin tënd o Allah. Me emrin tënd o Allah bëj çdo gjë. Me emrin tënd o Allah unë jetoj. Me emrin tëndo Allah, unë e bëj këtë vepër. Cila do qoftë ajo? Madje profeti sallallahu alaihi wasallam nuk duhet të kemi detur. Profeti sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që përpara se bashorti të flejë në shtrat me bashortën e tij, thot bismillah, përmendi Allahun xhelle xhelalu, sepse shejtani nuk u afrohet atyre. Pra përpara se të hysh në banjë, thua bismillah. Më pas thua Allahumma inni a'udhu bik min al-khubthi wal-khaba'ith. O Allah, unë të kërkoj mbrojtje, unë kërkoj strehim, unë bështeten të këty. Strehojmë të këty, o Allah, kërkoj mbrojtje prej teje, por nga kush? Min el khubthi wal khaba'ith, nga të këshit dhe të këshijat.
kanë thënë dietarët se të këshillat dhe të këshillat këtu janë gjindet. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam e ka bërë këtë lutje për faktin se siç dim, gjindet jetojnë dhe qëndrojnë në vende të cilat janë vende të pakëndshme, në vende të cilat janë vende të pista. Dhe një nga ato vende ku ato strehohen dhe gjinden është janë edhe banjot. Ndaj dhe muslimani kur hyn në banjo, para se të hyn në banjo thot bismillah, me emrin e Allahut kërkoj mbrojtje ty Allah, strehohem tek ty Allah nga e keqja e të këqijve dhe të këqijave. Pra Allahu xhelle xhelaluhu e ruan këtë njeri. E ruan këtë njeri nga të këqijat e gjindve, meshkujt dhe gjindeve, femra, në mënyrë që të mos e gjej atë asgjë e keqe, përderi sa është në banjë, përderi sa është në këtë vend ku është vend strehim i këtyre krijesave dhe përderi sa e ka përmendur Allahun subhanahu wa ta'ala. Por, pasi muslimani i kryen nevojat e ti biologike, nevojat trupore të ti, kur del nga banjo, çfarë duhet thotë? Profeti sallallahu alaihi wasallam kur dilte nga banjoja, thoshte ghufranek. Ai dilte me këmbën e djathtë dhe thoshte të kërkoj falje o Zoti. Por pse vallë? Duhet kërkoj njeriu falje. Kush është urtësia e kërkimit faljes kur njeriu del nga banjoja? Dietarët kanë folur gjatë rreth kësaj çështje, kanë përmendur shkaqe të shumta, por ndër ato më të spikaturat është se njeriu kërkon falje Allahu xhelle xhelaluhu për faktin se ai nuk është i pamundur që ta madhrojë Allahu xhelle xhelaluhu ashtu siç i takon atij. Ndërkohë që mirësitë Allahu xhelle shanuhu ndaj njeriu janë të shumta, të panumërta. Pra, ai është i pafuqishëm njeriu. Nuk ka mundësi që ta falenderojë Allahu xhelle shanuhu ashtu siç ai e meriton. Ndaj dhe i kërkon falje Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra, mirësit Allahu gjelle gjelaluhu, ndaj njëriju të janë të shumë të ndër, ato mirësi është se Allahu gjelle shanuhu i ka mundësuar njëriju dhe është nga begatit që Allahu i ka dhenë ati. I ka mundësuar njëriju që e këtësh ushqim të cilin a i e konsumon, të uj, apo lëngjë që a i i pi. Ato me lejnë Allahu gjelle shanuhu dhe me caktimin e ti, shkojnë si pas asaj që Allahu subhanahu wa ta'ala i ka caktuar. Çfar ndahet për të shkuar në gjak, çfar ndahet për të shërbyer organeve të caktuara dhe ajo e cila është e padobishme për trupin, ajo shkon dhe del jashtë ti. Dhe kjo është një mirësi nga Allahu subhanahu wa taala. Sikur njeriu dëshiroi ta bëj atë nga vetvetiu, ai kurr nuk do të mundi ta bënte atë. Allahu xhelle shanuhu është ai i cili ka caktuar këto funksione. Dhe ai meriton të falenderohet. A i meriton të madhrohet, a i meriton të adhurohet, për gjithë mirësitë të cilat Allahu Gjeleshanu ja ka dhe njëriut. Dhe këto nuk janë atributi as kujt veç Allahu Gjeleshanu. Nuk i ka përfituar njëriu nga asgjë tjetër këto mirësi dhe begati. Por, me qenë se njëriu nuk mundet të falenderoj Allahu Gjeleshanu, të adhuroj ashtu si kur a i meriton, i kërkon fali Allahu Gjeleshanu. Gjithë tjetër kanë thënë djetarët sepse ndoshta njëriu është në një situatë, edhe në një gjendje jo të këndshme. Kur ai shkon në banjo, normalisht njeriu është në një gjendje jo të këndshme, në një gjendje jo të preferuar, ndaj dhe ai është prej urtësisë që ai t'i kërkojë Allahu xhelleshanu falje, t'i kërkojë Allahu subhanahu wa taala që ai ta fal. Gjithë tjetër kanë thënë se njeriu nuk mundet ta madhrojë, nuk mundet ta falenderojë Allahu subhanahu wa taala kur është në këtë gjendje. Pra ne dim që kur njeriu është në banjë nuk lejohet që ai ta përmend Allahun xhelaleshanu gjatë kohës që ai është brenda banjës. Nuk lejohet ta përmend Allahun me çdo lloj përmendje, nuk lejohet të lexoj Kur'an, nuk lejohet që të përmend as fjalën as emrin Allahut subhanahu wa taala. Nuk lejohet që ai as ta mbaj Kur'anin kur është në banjë. Ndaj, pra në këtë kohë njeriu sikur e ka ndërprer lidhjen e tij për kujtimin e tij ndaj Allahut xhelaleshanu. Kështu që kur ai del nga banjoja, prej urtësisë është ai ta falenderoj Allahun subhanahu wa taala. Elusim Allahun xhelle shanuhu të na bëj ne të gjithëve për atyre të cilët e falenderojnë atë. Por janë lutjet e tjera të cilat i thoshte profeti sallallahu alaihi wasallam kur dilte
nga banja ka qenë edhe lutja e ti, Elhamdulillahi ledhi edhebe anil edhe wa afani. Falenderimi i takon Allahut i cili largoj prej meje të këshijat dhe që më ka dhenë mua shëndet. Allahu subhanu ta'ala, si që e përmendëm edhe parë, është ai i cili i jep shëndet njeriut. Dhe nga pamjet apo nga shkaqet që ti kupton se je i shëndetshëm, është edhe funksionimi i të gjitha organeve ashtu sikur se duhet, në mënyrën e tyre normale. Pra njeriu konsumon ushqimet pa numërta. Imagjinoni për një çast, nëse ato organet nuk do të funksiononin, nëse ky ushqim nuk do të dilte prej teje, do të ishte jeta e njeriu e pamundur. Ne edhe pse kjo është një gjendje e vështirë për njeriu, ajo përsëri ka në vetvetet e saj urtësi madhështore. Ajo tregon se njeriu ka nevojë gjithmonë për Allahun xhelaluhu, për ndihmën e tij. Edhe për këto, të cilat janë gjërat që njeriu janë gjendje të pakëndshme për të. Por të cilat nuk ka mundësi të përfitoj dhe nuk ka mundësi të marrë vetëm se nga Allahu xhelaluhu. Ai është i cili na ka dhënë trupin. Ja ka caktuar çdo organ i funksionin që ka. Dhe nëse prishet kjo harmoni, atëherë ne vuajmë. Pra, mirësia dhe shëndeti është nga Allahu xhelaluhu. Dhe ai meriton të falenderohet që bëri që ky ushqim apo kjo të cilën ne kemi konsumuar prej ushqimeve dhe pijeve, e cila është e panevojshme për trupin, të dalë jashtë, në mënyrë që njeriu të vazhdoi jetën e tij, të konsumojë ato të cilat janë të nevojshme për trupin dhe të dalin prej tij ato të cilat janë të panevojshme. Kjo është mirësi Allahu xhelleshan. Kjo është begati të cilën Allahu xhelleshan na e ka dhënë ne. Ndaj dhe i meriton të falenderohet. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam i bënte pikërisht këtë lutje kur dilte nga banjoja, dhe pikërisht ne e ka mësuar edhe ne ato në mënyrë që ne ta lusim, ta falenderojmë dhe ta madhrojmë Allahun xhelle xhelaluhu në çdo gjendje. Allahu na bëft për atyre të cilët e përkujtojnë dhe madhrojnë atë në çdo kohë, në çdo gjendje dhe në çdo situatë. Këtu i vjen fundi programit tonë për sot. E lusim Allahun xhelaluhu të na falë dhe të na mëshojë, dhe ne me lehen e tij takohemi sërish së bashku në emisionin tonë të radhës. Deri atëherë, u lë në ruajtjen dhe kujdesin Allahut. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.